Si e komentoni situatën me mbetjet në kryeqytet, e cila është kthyer në një emergjencë mjedisore, në një kohë që kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj vetëm një javë më parë ka paguar rreth 900.000 euro për incineratorin e Tiranës? Sa më shumë dhe sa më shpejt paguan Erjon Velia për incineratorin që nuk ekziston, pasi diskutim, aq më shumë mbetjet shtohen kudo në të gjithë kryeqytetin, vetëm në kryeqytet, po edhe në shumë bashki tjera ku paguhet për incineratorin që nuk ekziston. Kompania turke e cila ka publikuar faturën e fitimit për tunelin e Llogaras, ku në 3 vite ka marrë rreth 23 milion euro pa kryer asnjë punë, ndërkohë që punimet përkryen një kompani shqiptare. Nisur dhe nga denoncimet e bërë nga ish zëvendës kryeministra Ben Ametaj, a mendoni se SPAK duhet të nisë hetimet për tunelin e Llogaras? Po mbas është një krim edhe më intelektual se sa ky i grabitjes pa maska të inceneratorit që nuk ekziston në Tiranë, por ju lutem mos ja ulni vlerën denoncimit të ish numri 2 të Edi Ramës për 10 vite në krye të ekonomisë dhe të reformave ekonomike të Edi Ramës. A i tha saktësisht se i njëti projekt ushtua fiktivisht mas vizitës që u bë në Turqi me 50 milion euro dhe andej nuk erdi asnjë makineri dhe asnjë pajisje shtes, përkundrazi kompania lokale përsëri bëri punën, por në këtë rast si nën kontraktore. Pra janë 50 milion euro. Është me zë, është me figurë, edhe ai te shifrat nuk gabon. Ai mund gaboj tek gjërat e tjera. Zoti Ametaj te shifrat nuk gabon. Mirë, atëherë edhe njëherë faleminderit, edhe dua edhe njëherë të tërheq vëmendjen për situatën shumë të rëndë të pushtetit vendor, për keqësimin e shërbimeve ndaj qytetarëve, të rritjes frikshme të shpenzimeve për personelin, gati 3 herë më shumë se 10 vite më parë, të rritjes gati dyfishimit të personelit, ndërkohë që Shqipëria është përgjysmuar krahasime 10 vite më parë, të rënjes së shpenzimeve për investime në shërbim të komuniteteve, është një rënje e ndjeshme. Dhe në këtë rast, i bëjtire gjithë këshiltarëve të opozitës të jenë në krye të opozitarizmit në çdo bashki dhe në mbrojtje të interesave të qytetarëve që i kanë votuar për të bërë opozit dhe për të flirtuar me kryebashkiakët e korruptuar të rilindjes. Faleminderit.